Kemi ardhur në pjesën e fundit të Top Show-ut, jemi në studio me kryetarin e grupit parlamentar të Partisë Socialiste, zotin Taulant Balla, dhe me tre kolegë të mi gazetarë. Lela tha që do t'aja fjalën ty, pjesën e dytë ishe shumë i kufizuar, kështu që mirë bërë se jemi në 15 minuta të fundit. Megjithatë, më kaloi gjithë 30 minutë që i pjesës dytë i mallëngjyer nga fakti që Ministria e Brendshme po godiste vetëm banat e Partisë Socialiste, dhe po i linte ato të PD-s qeta, dhe besoj edhe lirimi Ermal Hoxhës, nipit diktatorit, pjesë këtij plani duhet të ketë qenë, planit pushtetit për të ndihmuar. Edhe ato vetë ato godit mirë besim. Për të ndihmuar, se po ta dinë ata që kundërshtarin, për të ndihmuar kundërshtarin politik. Ata kanë ndëtur mirë besim që këta do t'i mbrojnë, edhe kanë dalë sheshit. Tani sa i takon se mos kishte ata rezultat. Sa i takon asaj që po ndodh. Kishte konstatimi i zotit Hoxha, nuk po. Unë kam drejt mallëngjehe me gjithkënd që është në studio, s'ka gjë. Edhe Saliu mallëngjehet me ty. Jo, denoncon. Dgjoj, se 15 minuta kemi, do u mbasim kohë. E kisha me zonjën. Prokuroria e përgjithshme është në një farë mënyrë shëmbëlltyra e saj se si po don të shkojë ose mund të shkojë, shpresoj të mos shkojë, ajo që është trumëtuar më të madhe si reforma në drejtësi. Dhe kur them prokuroria e përgjithshme, them prokuroria e përgjithshme e përkohshme, që nuk qëllohet ishte aq e përkohshme, se është në muajin e 10 të jetës si kryeprokurore, ndërkohë ka bërë asgjë. E vetmja gjë, i vetmi akt publik që ka bërë zonja prokurore e përkohshme përgjithshme, është një letër që ja ka drejtuar publikut, dhe në një farë mënyrë kjo edhe përshkruan atë skizofrenin, atë groteskun e madh ku ne jetojmë si institucione. Dhe ka kopjuar vis-a-vi, fjalë për fjalë, në teknik, majorancën. Do më thënë, partinë në pushtet, që nuk bën atë që duhet bëj, por komunikon, është e marakosur shumë me komunikimin publik. Si mshe populli, a dola mirë në foto për popullin, a e takova popullin, sa evente të mira bëra, nga sa kënde, hape televizioni, i RTV-ja, bën intervista, shikohen sa na kanë klikuar, sa na kanë ndjekur, sa na kanë komentuar, dhe zonja Arta Marku, në këta 9 muaj, jemi një vënd ku ka aq shumë banda, aq shumë bandit, aq shumë lidhjet politikës me krimin, dhe çfarë ka bërë? Po më thoni morë një gjë në 9 muaj, kjo që erdhi me shpresën e madhe, se kjo ishte Jeanne d'Arc që do i fshin të gjitha padrejtësit e sistemit. U vetua, u mbështet nga ambasada amerikane, u mbështet, ja, me stymit dhe flakadanve edhe nga deputetet e majorancës, për çfarë? Për prisin vezën e kuqe, s'ka bërë një koqe ve. Ja çka bërë. Vetëm i ka shkruar popullit, i ka shkruar popullit një letër, një gomarlëk i madh, duke mos kuptuar që një zyrtare e lartë, kryeprokurore, akuza e përgjithshme e Republikës, është aty për të proceduar, për të prosekutuar, për të arrestuar, për të bërë gjëra në të mirë të Republikës, po jo për të shkruar letra, pra jo për komunikim publik. E di çfarë i komunikon publikut? Kur bën një arrestim, kur bën një gjë që duhet bësh, për të justifikuar postin që ke. Komunikim publik kemi sa të duash, shohim çdo ditë që na vjen nga gjitha krahët, nga shumica, dhe zonja Arta Marku e zgjedhur me tamtame, me zhurmë të madhe, se do bënte namin. Nuk bëri asgjë. Nuk bëri asgjë. Po thua. Dhe në çfarë? Në pellgun e madh ku ne po themi shohim, jetojmë, i ankohemi për ditë, ku ka sa duar gjëra për të bërë, dhe zero gjëra. Tani, e di çfarë janë këto fërkimet që ndodhin? Është prokuroria e vetuar, që për mua është një zgjatim i majorancës në pushtetin e madh që ka prokuroria, asgjë tjetër, është fërkimi me prokurorët e pavetuar. Pra, është një fërkim politik, është një fërkim personal, është një fërkim interesash të tyre të cilat do qofshin. Pyetjen që kam për ta mbyllur me këtë tiradën time, me zotin Balla, është, a ka ndoj dieni, zoti Balla, për pse është larguar Ardian Nezha, me që është zona juaj, prokurori i Elbasanit, nga prokuroria e Elbasanit? Do të ndesh një rast pa ndonjë, nuk është ndonjë pretekst, një shkas, jo se jo, pa as pretekst.
duke qenë se jeni deputet ose kryedeputet e kësaj zone, ndoshta keni nuk është motiv, po pra, s'është një shkas. Pra, ndoshta keni ndonjë dienim, që jemi këtu te prokuroria. Jo, u komandua. Po nuk i di fare këto. 4 muaj është komandimi dhe ju ndërprer komandimin. Deputeti. Ndërkohë që arrestime më të mëdha aty në Elbasanin nisën dhe e fshin atë. Lutem. Këtu do të thotë se mia janë se hetonte për kontraband cigaresh të një prej dy bandave të Elbasanit. Nuk e kam këtë informacion. Di që sipas për shkak të mos ngritjes këshillit lart prokurorisë, emërimet bëhen vetëm me komandim i komanduar ishte ju ndërprer komandimin. Jo, me sa di, me sa kam gjuar nga ju, përsëri nga ju e kam gjuar se nuk kam informacion. Në krye të tre muajshit komandimit, është larguar informacionin që kam. Por, dua ta përshëndes, puna që është bërë të pak të natyrë, disa raste dërgimit në gjykat të korupcioni nivellit të lartë. Zyrtarët më të lartë që janë sot. Atëherë janë bërë nga ajo prokurori. Janë prej Elbasanit. Tani ka qenë prokurori i mirë dhe nuk e di. Kryeprokurori edhe më e mirë. Lutem, nuk kam unë asnjë. Sipas ligjit, nuk kam asnjë të drejtë që të kontrolloj punën e prokurorisë edhe pse jam deputet në Natë Qark. Dhe nëse është një rast të tillë, më mirë akoma që të hetohet edhe për cigare, edhe për tjera më radh. Ajo që duhet ju them është kjo. Në intron e këtij emisioni Zoti Dudushi ishte kujdesur që të cilte dy element. Ishte një aksion i policisë shtetit në bashkëpunim me prokurorinë, për një prej bandave, siç e tha dhe Zoti Hoxha që është ekspert në media për këtë, dhe është një punë shumë e mirë mes policisë dhe prokurorisë, një aksion i shtrir jo vetëm në Shqipëri, por në disa vende. Ja pra që kemi dhe raste të punës mirë. Kemi raste tjera të punës konkluduar në shumë aksione të policisë me prokurorinë. Gjatë viteve të shkuara kemi pasur raste të përplasjes mes prokurorisë dhe policisë, gjë që në këto kohë është ulur minimalisht. Ajo që po ju them është që është koha ende e shkurtër për të konkluduar me një vlerësim. Por ke plot dosje tjera, të cilat janë proces, apo janë referuar, apo janë bërë masa arresti, për mua e rëndësishme është kur ne do të kemi politikanë nivelit lartë në të arrestuar dhe në të dënuar përfundimisht. Ajo që Bashkimi Evropian pret për në gjithë nesh, është ajo track recordi, regjistri, do të quaj e unë, i rasteve të politikanëve të nivelit lartë të nërshkuar. Dhe me qenë se nuk e di arsyen pse Zoti Dudushi nuk e kishte pjesë të debatit këtë historinë e vetingut politikës. Ky pra është vetingu i politikës, vetingu që do të bëj drejtësia, institucionet e të reja drejtësisë, SPAK-u apo byros kombëtare të hetimit. Të cilat dhe, si janë krijuar akoma. Për shkak të eksperiencës time studimore në një vend të ngjashëm me ne, si afërsi, në Rumani, duhet ju them që Departamenti Antikorrupsion, pra SPAK-u ynë, në Rumani, arriti që një kohë për 6 vitesh të kishte të dënuar me vendim të formës prerë 13 ministra, 38 deputet dhe senator. Kjo nuk ishte një strukturë që u ngritën një ditë politikanët dhe bën bash parlament, siç propozon Zoti Basha që ali ngritën fuaj shkarkuan atë prokurorë. Të lutem, po shko mas edhe atje kur e mbushi punën ajo, mas të lutem, mos merr përsipër, do hysh debat me mua për një çështje që nuk e njeh aq mirë. Pas 8 vitesh në detyrë, mirë është që të shkonte diku tjetër. Po mos hym kësaj gjëje, se në fund funit aty është ngritur sistemi. Edhe atje, rëndësishme është që prokurorët asaj njësie dhan mesazhin që persona, më fal, Sarova dhe një kryeminist në burg. Pra një kryeminist në burg, 13 ministra dhe 38 deputet dhe senator. Nuk bën një komision ata bipartizan, ta ulan balla me kodion me Lulzim Bashën aty, dhe themi ky e kalon, ky se kalon, ky e kalon, ky se kalon vetingun politik. Por e bëri drejtësia. Dhe ajo që un kam që kundërshtoi Lelën në pritshmërinë e tij për dështimin e reformës drejtësi, qytetarëve shqiptarë themë plot bindje, jo vetëm që nuk do të dështoj reformën drejtësi. Por ne tashmë kur kemi pritur 27 vite, do na duhet të presim dhe 7 muaj maksimumi prej sot që ne të kemi institucionet e reja drejtësisë, që janë Prokuria Speciale Antikorrupsion, në kushtet e një politike të korruptuar 27 vjeçare, duhet që në Shqipëri të kemi një prokuri speciale antikorrupsion,
e cilat merret vetëm me krimin në nivelit lartë, dhe një biro kombëtar hetimi, një imitim i FBI-s amerikane, e cila në dy vitet e para do të asistohet nga ekspertët më të mirë amerikanë të BE-s. Dhe një gjë është e sigurt, që gjitha këto tollovit që ne ju të shajmë veshin shqiptarve për ditë, se unë që nga mi lidhur, se Luli është i lidhur, se Luli merë 2 miliard në muaj, e tjerë mëra dhe tjerë mëra, këto do t'i hetojnë këto institucione. Dhe ajo që është rëndësishme, është që ditën që këto institucione ngrihen, atëherë nuk do kemi mundësi, në fakt, të etiketojmë se kush është kryeprokuror, se kush është, sepse reforma në drejtësi ka garantuar një gjë, përgjegjësi personale në dosjen hetimore të çdo prokurori. Ne kemi pasi debat shumë të madh kur kemi draftuar reformën drejtësi dhe ligjin e procedurës edhe ligjin e funksionimit të prokurisë. Kanë qenë dy praktika. Njëra praktikë që kishim me përgjegjësi vertikale dhe njëra me përgjegjësi horizontale, për secili përgjegjësinë e vet. Dhe unë besoj që ne kemi bërë zgjedhjen e duhur. Mbas 10 vitesh do na duhet të bëjmë vlerësimin, kemi bëm zgjedhjen ka në vende si Gjermania është o zoti Balla, si kjo që kemi zgjedhur. Në vende si Britania. Kush pengon juve sot për ta përshpejtoni? Kë? Sepse duke qenë kjo situatë, prokuroria në veting, gjykata në veting, policia në veting, kjo është situata më e favorshme për lëvizimin e krimit. Kush u pengon juve sot të uleni me opozitën? Ora edhe thoj, këtë punë ne do ta, ju se ju do ta bëni, s'ka për çfarë. Për çfarë tulem opozitën? Shqiptarët u kanë mandatuar ju. Për çfarë tulem opozitën? Për të zgjidhur sa më shpejt ditë mundur ngritjen e dy strukturave të reja që do të thotë. Nuk ka nevojë tulem fare me Partinë Demokratike, me opozitën për këtë çështje. Atëherë shanset janë dështoni juve, jo reforma. Lutem, të gjithë shqiptarët, të lutem, lutem. Të gjithë dinë që ne jemi një 7 muaj vonesë për një arsye që ka ndodhur nga shtatorin 2016 deri në maj 2017. Pra, nëse ne ligjin për vetingun duhet ta votonim në shtator të 2016-s, u vonuam 4-5 9 muaj në fakt. U vonuam 9 muaj sepse prej atij momenti Partia Demokratike nuk pranoi ta votonte ligjin për vetingun. Dhe vetëm pas 3 muajve në çadër, me 25 maj, të lutem ta mbaroj. Ai artisti me këtë artisti tjetër. Po, dakord, po ju kush u pengon sot më parë? Jo, ju keni këtë liri edhe të ta thoni, unë u takua kryeministri i vendit me kryetarin e opozitës, një takim që duhet ndodhë njëherë në javë në vlerësimin tim, nuk ka pse takon njëherë në 10 vjet dhe ran dakord dhe ne dhe ran dakord. Por një gjë duhet ta them. Pazar në kurrist reformës drejtësi nga Partia Socialiste nuk ka për t'ju dhënë kurrë, jo Lulzim Bashës, po as kujdo tjetër. Po pse ka kërkuar pazar zoti Bashës? Po zoti Balla. Po ka kërkuar. Sa ministra kishin çuar atë mundu të bën? Hapni, sepse me datë 3 shtator. Zoti Balla, sa ministra kanë çuar? 13. 13 po. Pse në Shqipëri nuk çuat atë ministër? Do shkojnë, do shkojnë. Po do shkojnë, po duro, duro të ngrihen këto dyja, do shofsh. Po ajo që po ju them është, me datë 3 shtator, Partia Demokratike kërkesën e parë në fillim të sesionit të ri parlamentar kishte jo kërkesën për këtë vetingun as të çlirimin e madh të lulit nga oligarkët, që ka xhiu më i madh i oligarkëve do të shërohet nga oligarkët, kjo është haj dyshim, po ajo që do të them ishte kërkesa e parë ishte nga Partia Demokratike, citoj zotin Edmond Spau, kryetari i grupit parlamentar, që thoshte: "Kërkojmë nga Partia Socialiste që të anullohen 7 ligjet e vetingut." Datë 3 shtator, muaj i këti viti. Pra, fillimi i sesionit parlamentar. Dhe ne e kemi bërë shumë qartë. Nesër, në orën 12, mblidhet këshilli i legislacionit me komisionin e ligjeve në kuvendin e Shqipërisë, cilët janë komponenca duale e mbledhjes që shërton ndryshimet kushtetuese. Dhe ne për vetin politikës, po ne gjithë historinë që nisëm me reformën drejtësi, kemi dashur pikërisht shkojmë ke vetingu politikës. Sepse ku na besuan qytetarët shqiptarë në 2013-ën, e na dhanë atë votë historike, na e dhanë votën që gjithë të dosjet e reja, edhe të vjetra më në fund të hetohen njërë, në mos mbyllen me vendime të karakterit shkelje sa fatit me 7 ditë, si kurse është rruga Durrës Kukës, apo ajo tjetra e Gërdes, apo këto të reja tani, që ka pretendime për tjetër vërtit. Të gjitha, të lutem, të lidhë, për shka problem, tre, në konsumuar 5. Po vazhdove ti të mbash lullin aty, neve jemi të destinuar të jemi për i komë shqap, por ne nuk madhemi lullin, ne madhemi vetë vetën. Ky është ndryshimi ma strategjik.
ajo që po them, ajo që po them është nëse në qeveri, lutem, meqense nesër është pjesë e lajmit kryesor të ditës. Sa keq po shëndet. Ajo që po ju them është që, ajo që po ju them është që ne sot kemi një histori qesharake. Tani a mund ta besojnë këta që janë këtu? A mund ta besojnë këta? A mund ta besojnë këta që janë këtu? Një parti politike vjen në pushtet, një parti zgjidh gjëra, një parti për të ankuar për gjëra. Jo, s'ka kuptim. Ju jeni në pushtet dhe ankoheni çka ka bërë keq kundërshtari politik. Se ishin celular dhe vetë. Do ta bëj pyetje shumë thjesht. Ajo që ajo që po ju them. Një kolegu juaj, nesër ne shqyrtojmë propozimin e partisë. Një kolegu juaj. Po. Kolegu juaj, po. I ndjeri Fatmir Xhindi, po. I cili është ekzekutuar pragun e derës shtëpis. Para zgjedhjeve vitit 2009. Në 2 maj të vitit 2009. Sot jemi në 2018, 9 vjet. Si ka mundësi më burr që nuk zbulohet se kush e ka vrarë këtë deputet? Rregull? Nuk po them gjyqtarin Skerdi Lajt Konomi që hodhën në ajër aty, është vetëm gjyqtar në këtë vend që janë betuar ish president, president, kryeministra, edhe shefi opozitës që sot u betuan atë kohë që do ta gjenin, nuk ka autor të tyre. Këto janë ngjarje shumë të rënda. Po, sigurisht që po. U ekzekutuat e dera e bankës, i vetmi president i një banke të nivelit të dytë që në Shqipëri, është pa autor, Artan Santu. Këto janë ngjarje signifikative. Nuk po hyjë të 21 janari te Gërdeci ku diu më radh. Dhe derisa të vite këto ngjarje që janë mrapa, po, ka nga bizimi 2014, 2016, koncesionet, do thënë, ti thoi duhet kemi durim. Ore, ky popull ka 27 vjet, unë vetë kam qenë adoleshent kur është rrëzuar sistemi komunist. I ka mbaroj brezim. Ore, sa mendoni ju që duhet të presim ne? Edhe 7 muaj. E sigur që është 7 muaj, se kemi ka një kohë. Nga për logaritje të që unë i bëj përfundimit të vetingut të kandidatve për në këshillin lartë prokurisë dhe në këshillin lartë gjysorit, mendoj që procesi për vetingun për këta kandidatë do shojmë të banda të panderëve, Edi Ramën, Sali Berishën, Ilir Metën, Fatos Nama, Kryeministra, dhe ju e dini farë mirë, jo atë Spiro Kserën, përdorni kok turku i kok grek, përdorni në studiot që shkoni dhe shembullin që u dhash nga vendi i Rumani, nga Rumania. Në Rumani departamenti antikorrupsion nuk kaloi përmes një procesi vettingu. Fakti që në Shqipëri nga 74 gjyqtarë dhe prokurorë që kanë kaluar tani në procesin vettingu, më shumë se gjysma nuk e kanë kaluar, tregon se sa i thellë dhe sa i madh paska qenë problemi i korrupsionit, i lidhjeve kriminale, dhe i pafësisë profesionale në sistemin e drejtësisë. Dhe ata që evonuan vetingun, ju mbani mend, u ngrit një çadër kundër vetingut në gjyqësor dhe në fund erdhën si pula të votuar. Më kuptove një herë. Po. Nuk po shohim përpjekje nga ju thoni që ka fajin opozita. Jo, ja zëki qoftë opozitës. Farmës, ore po ju, pse nuk mirë? Ore ti ke mandatin nga qytetarët kemi kaluar këtë për ta zgjidhur këtë gjë. Mos merr përsipër thuash atë që nuk e thash. Por ajo që thash unë është që në rast dhe në çdo rast që nga opozita. Ti theje parë që ju nuk jeni të gatshëm të bëni kompromis në kurrizë të reformës. E the këtë gjë? Po pra. Pra, s'mund të bëni kompromis në opozitë. Ka pasur një propozim nga Partia Demokratike. Po me këtë do ta zgjidhësh, më thoj formulën. Ka zgjidhur vetë, ecën vetë. Ka tani, s'ka politika të ndorë. Ka politika të zgjidhur ajo dhe dita që do fusi duart prap politika ke drejtësia, nuk bëhet drejtësi në këtë vend. S'kam punë fare. Ditën që prokurorët apo gjyqtarët do zgjidhen me votën time apo të Lulzim Bashës, ai kurrë nuk ka për të mbetur mua. Po janë 800 prokurorë të gjyqtarë më burë. Mirë, s'ka lidhe më, s'duhet ketë fare. Nuk duhet ketë fare lidhe me politikën. Duhet ta mbyll. Falenderoj Taulant Ballën që i kisha në studio, falenderoj Arjon Sulën, Artan Ozën, Alfred Lelën që ishin gjithashtu në këtë përballje me kryetarin e grupit parlamentar të Partisë Socialiste. Juve që ta ndoqët, ju falenderoj gjithashtu. Mirupafshim.